Ka një frikë që është e gabuar ndër të tjera, sepse... Për shembull, a e ka pasur Italia të njëjtën frikë për ndryshim të numërimit apo edhe të mënyrës se si, sepse një nga argumentet kryesore është që nuk është mundur nga ana praktike e votimit në distancë. Pra si do të menaxhohet, diskutime që ka bërë dhe gjithë komuniteti i diasporës. A ka edhe Italia të njëjtën frikë? Ose edhe për përmbysje të rezultateve? Po kjo përmbysje e rezultateve është tjetër, nuk ka të bëjë me pjesën praktike, domethënë kjo është frikë e vërtet këtu. Në Itali është zgjedhur tjetër rrugë në fakt. Kjo pjesa e praktike ne e pam, domethënë të votosh për shembull nëpërmjet shërbimit postar, është diçka që mund ta realizojmë, nuk është diçka që nuk realizohet realisht. Edhe pjesa e regjistrimit të diasporës me një punë serioze të organizuar, natyrisht që duhet përkushtim, duhet angazhim, por nuk mund të jetë kjo pengesa. Italia ka realizuar në vitin 2001, po thosha, dhe në fakt, po ta konsiderojmë që emigracioni italian në botë është një emigracion që është realizuar kryesisht në fillim të shekullit të 1900-s, i bie që vjen gati një shekull pas këtij emigracioni. Pra, si përfundim, është një vot më tepër simbolike. Në fakt, janë vetëm 12 parlamentarë italian që zgjidhen nga italianët jashtë shtetit. Sepse është një emigracion i shkëputur tashmë, është një emigracion që jeton sidomos në Amerikën Latine dhe nuk ka atë lidhje që ka për shembull diaspora jonë. Pse nuk e ka atë lidhje? Po nuk e ka, ne kemi një lidhje kaq të ngushtë. Lidhet edhe me burimin që kanë të gjithë shqiptarët e diasporës, nëse përmendim remitanca, të cilat Entela pas pak do të na i thot edhe me dhëna dhe me shifra. Shqiptarët e diasporës janë edhe më të lidhur me vendin e tyre. Atë remitancat janë diçka që ne mund ta llogarisim sepse kanë të bëjnë me të ardhurat, kanë të bëjnë me vlera monetare. Krahas kësaj ka shumë aspekte të tjera të jetës, jetës shoqërore, jetës kulturore që e lidhin themi emigrantët tanë me Shqipërinë akoma. Dhe edhe për shembull përditësimi me atë që ndodh këtu, sepse për shembull që të shprehësh një votë duhet edhe të jesh informuar me çfarë ndodh. Ne dim për shembull që të gjithë shqiptarët që jetojnë jashtë nëpërmjet satelitit ndjekin, përditësohen me çdo gjë që ndodh këtu, janë të informuar, pra kërkojnë të përfshihen, jo sepse duan të mbushin kohën e lirë me diçka shtesë që është vota, po sepse e ndjen veten që duan të japin një kontribut dhe duan të jenë pjesë, janë pjesë. Pra remitancat e thash është diçka që ne shohim, po janë shumë ndërlidhur apo jo, ndërlidhur, janë ndërlidhur, ata kontribuojnë në këtë vend, nuk janë të shkputur turistisht, vërtet jetojnë në një vend tjetër, por sjellin në të ardhurat në këtë vend përmes remitancave. Entela? Udi, nëse e kemi në komunikim të drejtë për drejtë Entelën për të na bërë edhe një shpjegim. Po, Entela, unë të dëgjoj, më dëgjon? Po, remitancat, atëherë koncepti i remitancave është pak i gjerë, po në qoftë se do flasim për remitancat si likuiditet, pra si para, bëhet fjalë që ka pasur vetëm rritje. Në qoftë se në 2013 referuar një të dhënave nga Banka Botërore, në 2013 bëhet fjalë të kenë qenë rreth 1.200.000 dhe në 22-shin kanë shkuar 1.700.000. Në samit u tha që janë përgjysmuar, në fakt në referuar Bankës Botërore, ne shohim kartën vetëm në rritje, pra vetëm rritje e të ardhurave. Remitancat, për ta thënë më thjesht, përbën 10% të GDP-së Shqipërisë dhe për ta thënë akoma më thjesht, referuar IOM, the International Organization of Migration, në Shqipëri sjellin 1/4 të ardhurave në familjet shqiptare. Pra 1/4 të ardhurave vjen nga emigracioni, nga diaspora. Ndërkohë, unë do të flisja dhe për konceptin kur flitet për remitanca, bëhet fjalë dhe për pjesën e prurjeve të mendjes. Pra nuk bëhet fjalë vetëm për të ardhurat, por bëhet fjalë dhe të mendjes. Pra, kjo është e kundërta, sepse shumë shqiptarë kanë ndonjë kur. Ideja është që diaspora duhet të jetë një brain gain, pra jo një brain drain, siç thuhet, pra jo një humbje e mendjes, por
por një përfitim për faktin që një pjesë e mirë ose diaspora shqiptare është e provuar që ka arritur atje ku është shpesh në nivele shumë të larta, të cilat janë vetëm në benefit të Shqipërisë, nëse është zona që ti mbledhi. Sigurisht në North America, në Kanada dhe Amerikë shqiptarët lidhen dhe organizojnë shpesh edhe këto festat siç janë tani për fund vitin, por janë shumë larg mundësimit të jo thjesht të votës, por edhe të shumë shërbimeve të cilat ata kanë nevojë dhe distanca e largët do ta bënte gjithmonë më shumë. Që jemi në limit ju, po duhet të bëj. Po, duhet të bëj edhe një pyetje të fundit. A mendon se faza e numërimit të shqiptarëve të diasporës do të jetë një argument i përdorur nga ana e qeverisë që të mos miratohet edhe njëherë ky vendim? Pra mund të përdoret si justifikim? Që mund të përdoren, po, justifikime, excuse mund të përdorim shumë, por këto nuk janë të lidhura bashkë, sepse edhe njëherë votimi i shqiptarëve jashtë nuk ka lidhje thjesht me diasporën. Dhe ky është argument kryesor. A mund të përdoret si argument? Jo. Ja, nuk mund të përdoret. Edhe sikur aty të ketë pak fare të regjistruar, ligjin, pikërisht ndryshimet e amendamenteve në ligj, parashikojnë pikërisht këtë, në qoftë ju, ose secili nga ne që është në Shqipëri, regjistrohet për procesin e votimit dhe thotë unë këtë periudhë nuk jam në listën. Ai hiqet automatikisht nga lista në vend dhe futet në listën e atyre që votojnë jashtë Shqipërisë dhe mundsohet pastaj votimi me postë ose me ambasada, me konsullata, me çfarëdo lloj procesi që është lënë në fuqi. E rëndësishme është të fillojë. E rëndësishme është të bëhet dhe nuk mund të jetë justifikim fakti që nuk regjistrohen në IADB-në. Po, Entela, Gjeri mendon? Është duke u përdorur tani që flasim, është duke u thënë që problemi i madh nuk është e drejta e votës apo ndryshimet ligjore apo të kodit zgjedhor, po është çështja e regjistrimit, kështu që mendoj se do vijoj, por ama jam dakord me faktin që nuk mund të jetë kështu, nuk është kjo mënyra, për më tepër që nëse duam të nxisim regjistrimin e diasporës siç teorikisht duhet të jetë për ta mundësuar. E para njerë duhet jenë të gjithë të qarë që e kanë këtë të drejtë, se për ndryshe unë shkoj regjistrojmë, po ndërkohë akoma nuk e kam ligjin, nuk e dinë se do tjetë... Nuk e dinë, do me thënë, nuk është bërë... Zdojmë e nuk është bërë për shumbull, të flasim për Italina, po për vëndet tjera, qëfar promovimi është bërë për regjistrim, qëfar informacioni është dhënë, nuk është dhënë, atërë, në që fse kjo nuk bëhet dhe paralelisht thuhet që janë regjistruar shumë pak në krahasim me numrin atyre që kemi, domethënë është si një diçka që nuk, si më thon, secili element justifikim, është justifikim. Unë ju falenderoj shumë që ju kisha në Panorama Televizion për trajtuar këtë çështje, e cila kam përshtypjen do të vazhdojë edhe në ditët në vijim. Tela, faleminderit. Bella, faleminderit. Faleminderit. Të nderuar miq, ju vjen të shndroni me Panorama Televizion dhe informacionet në vijim.